Tani, unë e kam thënë herë tjetër, pavarësisht problemeve që ne të kemi dhe opozita, të cilët ka gjunahat e vete, pa diskutim, duke filluar nga Berisha dhe të gjithë ne, por nuk mund të ketë njeriu, ose majoranca duke filluar nga Rama dhe të gjithë tjerat, që të kenë kaq arrogancë dhe një sjellje kaq brutale, kaq arrogante sa kjo ta acaron si qytetar. Dhe unë vetë si politikan, që shuam për një farë sjellje liberale, apo kam një natyrë të tillë që edhe me gjithë kolegët shkoje, kam një raport pozitiv, po kur shikoj atë që jasim, ja irritohem, edhe më vjen keq. Dhe shikoj edhe këtë arroganca këtyre, thua ti këtu, po mirë, ja dakord, merrem gjithçka me ato. Tani ku jemi ne këtu? Ku jemi? Ku po jetojmë? Ne jetojmë në një republikë, në një shoqëri, i cili korrupsion e shurën në kom kryq, në gjdo qelis të administratës shtetërore, në gjdo ministri, në gjdo bashki, e patë së fundi, qëfar bënë atje në bashkinë e Tropojës, kryetari bashkisë, nuk pytë fare, thot të edhe dy, thot. Pas një loj regullës i cilit ka shteti, ikën, qëfar ndodhi në Kukës, qëfar ndodhi në Durrës, qëfar ndodhi në Elbasan, qëfar ndodhi në bashkitë të tjera, qëfar ndodhi ministri, qëfar ndodhi në ministratorët, qëfar ndodhi në gjitha gjëra, a kemi njërës të arrestuar, a kemi korupcion, a kemi mira euro, miliona euro dëmë bugjeti shtetit, a kemi... Vëmendja e Partisë Demokratike në këto momente është e fokusuar pikërisht tek akuzat e zotit Berisha dhe investimet e marrë pikërisht te zoti Berisha. Sali Berisha, të lutem. Sali Berisha dhe opozita ka gjunahe, ka probleme. Pa diskutim. Po të vazhdosh gjithë merremi me Sali Berishën edhe me opozitën, të cilët në hall, në kuptimin ka problemet e vet, ka hallet e vet, ashtu do të vazhdojmë të sjellim vetëm me grusht. Ti bimë opozitës, shkatëroh, edhe e thashtë dhe mbrëmë në një emision tjetër, që këto politikisht bëbë gjithka për shkatëruar opozitën. Gjithka. Por, mendoj që tyre mund të shkoj mendja ndoshta, e kam thonë e dy kolegës e lisë një dite, ju mund të shkoj mendja që madje edhe eliminim fizik të opozitës, por nuk është normal e mërzëtëri. Nuk është kjo. Tani, po flite për dy komisione atë, komisione për dizinformime dhe komisionin për antikorupcion. Po qëfar komisioni antikorupcion flitet këtu, ku ke një vitin e 12 po vjen të qeverisës, tani e ka penguar opozita komisionin të korupcionin në Shqipëri, ka penguar, ka shtyrë opozita, opozita ka denonsuar me prova, me fakte, ore për ditë, ore bile qeshmi. Në fund, pastaj për ligjë që kanë shumë nësi dhe që kërkojnë shumicën në parlament, opozita nuk është asë njësh me bashkërancë. Opozita nuk është asë polici ekonomike, nuk është asë prokuri, nuk është asë gjykatë. Opozita ka për detyrë të denonsoj, edhe i ka denonsuar dhe i ka denonsuar dhe i ka quar këto në SPAK, i ka quar në organet e prokuris dhe i kemi parë që fa rezultat është kemi. Të kalujem pak dhe të... Do të ambil me 30 sekonda. Unë po them këtë gjë, po mos kështë denonsuar opozita, mos bëtë denonsime, atëherë do thoni pritëra, jeni pajtur dhe ju në këtë loj situate, por opozita ka bërë denonsimet, opozita janë mjaft dosje të cilët janë për korupcion dhe cilët do të kishim qasje tjetër. Në momente shumë delikate, kur majorancës i duhen votat e opozitës, opozita ka qënë të lutëm, tani, unë jam personet të cilët ka votuar kundë ndryshimet kozidorë tani në fund. Tani, opozita nuk është vetëm destruktivitet. Opozita në demokraci je detyruar të bashkëjetosh majorancë opozit dhe në momentet saktura sigurisht ka bashkëpunim, jo në kuptimin e gjërave të cilit i bën për përfitime personale, por forca politike për të mirë shoqërisë, ndryshim kushtetuese apo kanë ndryshime ose projekt ligje të caktuara dhe pa diskutim. Pra pastaj këtu kush është problemi? Problemi është që majoranca ka humbur për mua arsyen dhe për këtë jam edhe opozita ka humbur rrugën ku duhet të jetë, pa diskutim, por të garantoj që çdo gjë për momentin bëhet opozita është e pafuqishme për të ndalë arrogancën e këtij pushteti. Dhe ky është problemi jashtëzakonisht i madh. Zoti Elezi. Që s'pari du të falenderoj deputetin për qëndrimin që kam mbajt dhe këto zbutjet e qëndrimit nuk... Do më nuk i shkojnë deputetit. Nuk po bëj zbutje fare o ti spipsen. Unë e kam problemi, po flakë për majorancën. Nuk po bëj zbutje fare. Unë nuk e kam darë mendjen ku jam unë. Qëpse e kam darë mendjen, duhet të ndash mendjen. E kam darë mirë. Sepse me votë, unë e kam me votë qëndrimin ti.
Deputet, ta mbaroj, lutem nuk të ndërpreta. Jo, jam e vogël. Atë që mundohesh ti tek ti keq interpretosh, mua nuk më vjen fare mirë të ngjoj për jush. Çfarë keq interpretimi? Ajo marrëveshje është akt rastësi, e njerëzve e propozuar, fatkeqësisht e propozuar nga Partia Demokratike që të ngrihet 1/3 e listave ose mbi në rastin konkret 100% e listave në Partinë Demokratike. Po kujse 100%. E tha zoti Sula, unë nuk kam votuar. Ka votuar kundër thot. Dakor, pra falenderova, po më falenderoj. Po. Po. E denoncoj. O deputet. Po. Falenderova për qëndrimin që ke marrë në parlament dhe duhet ta vazhdosh në vazhdimsi, është akt rastësi apo? Do vazhdoj. Mos u mundo ta zbusësh në bashkëpunim një akt tradhtie. Akti tradhtis është kur ti përpos mjeteve që ka, financiare që i përmende shumë me drejt, del edhe ja jep edhe ligjin në dorë që ti shtosh maksimalisht dhe ti forcosh maksimalisht pozitat, kësaj pozite që është sot në pusht, që drejton vendin. Dhe ai akt këtë ka bërë. Dhe atë s'kemi pse e diskutojmë, është mbyllur. Është propozimi më ideal që fatkesisht ka pas ka ardhur edhe nga Partia Demokratike, që unë këtë informacion e kam marrë së fundi, për Edi Ramën dhe Partinë Socialiste. E dyta, Partisë Demokratike nuk po e gjunë askush në ngrusht. Partia Demokratike nuk është një parti, sepse gjujtjet në ngrusht e forcojnë atë parti. Nuk janë njerëzit që po e godasin dhe po e dobësojnë. Jo ne, jo. Jo demokratët, jo, kasë për majoransën. Edhe Edi Rama, të lutëm, o. Edhe Edi Rama nëse e godet atë parti. Kuptohet duke qenë pushtet me një mizolume vetër me forcon. Partia Demokratike është kalbur nga brenda. Pse të tregojmë? Është një grup njerëzish në drejtimin e Partisë Demokratike pa kurajë, që nga 2018-a, 2017-a e në vazhdim, 2017-a e në vazhdim, ku Basha i emron njerëzit për 24 orë, kur Basha numron 5.000 vota në 1.900 karrike, kur emrohen dhe emrohet këshilli kombëtar, kur emrohen njerëzit nga Basha në atë kodretuse të departamenteve, pra kur shkatërrohet në ana institucionale, s'ka asnjë rregull, njerëzit nuk kanë besim në një shtëpi pa rregulla, dhe bje fryma që kjo mund tjetë aftë për qeveris me regula kur s'ka regula të shpjavet, dhe e tek zjedhet e fundit, premtimet e fundit 11 vjetorit Berishës, që u talë në mënyrën më të pa imaginushme me demokratet që në 11 vjetor i adham forcen, organizoj një kuvend i cili sot e kësaj dite ka zjedh një këshill kombëtar që nuk dihen sa vota kanë. Dhe ato që janë këshill kombëtar sot aty në kornat dhe dalë nga i kuvend pa vota, dalin edhe ngrinë zërin, kur kanë pranu një akt shkeljes në themel demokracisë numrimin e votave, nuk kanë forcë për të bërë ndryshime, pra Partia Demokratike është e kalbur e burë. është e kalbur institucionalisht më burë, se është një bashkësi rregullash dhe individ që i dalin për zot institucionit. Nuk nga godet kush ne më, që nga kanë godit, ne kemi tumorin mrena. Tumorin që është tumor antidemokratik, që ka shkash, po i ka shtritin takullat nga lartë dhe i po i shtrin kudo. Dhe këtë tumor i ka marrë frymën, ajin e demokracisë saj partije, kjo është realiteti. Dhe njerëzit flasin vetëm kur momentin kur ju cënohet interesi e shojnë pas liste, e shojnë se si janë lista. E ke pasur sa qesharake është, për atë punë falenderova, se të pakën ke majtë qëndrim, dhe u të regove njëri konsekuent në lidhe me një element shumë të rëndësishëm. Por ato njerëzit që shkojnë atje të spaku, e ditë që janë deputet qasë shetë, vetëm Josefinën s'kam pa më duket, to moralizotin, tjetrin, po pse arë si ndërtohet karriera politike.